Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Firenze të Italisë, do të lidhemi me Artur Malaj, i cili është nga fshatrat e Fierit, por prej vitit 1996 ka emigruar drejt Italisë, aty ku bashkoi dhe familjen e tij, ku bë një familje madhe dhe solli në jetë katër djem. Por sot fatkeqësisht, ai është i vetëm, është braktisur nga partnerja e tij, nga gruaja e tij dhe nga katër djemt. Por historia është më tragjike, por do të jetë vetë pikërisht Arturi që do na e rrëfej me detaje historinë e jetës së tij, kështu që hap dritaren dhe e ftoj. Artur, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje dhe unë këtej ana ku jetoj, ku banoj. Po, do të dëgjoj. Kam ardhur këtu në 96. A, ke emigruar nga Shqipëria në vitin 1996? Po, të situacioni më vjen që kam ardhur unë këtu në fillim me ato sakrificat tona si që kemi pasur. Një herë, dy herë, derisa mbrita në vend, erdha këtu, kam pasur vlla. Edhe në 96 me ato vuajtje me fjalë që kemi fli jashtë, fli brenda 2003-shin, kam prurë këtë gruan una, e kam na Radostin e Fierit. A, në 2003-shin u bashkove me familjen, more edhe familjen në Itali. Në 2003-shin, bravo. Jam martuar në 92-shin dhe në 92-shin kam bërë dy fëmijë me fjalë në vite në ditë shu, një e quajnë Shako Malaj, djali madh, e një e quajnë Marsin Me jetë. Me jetë i kesh. Edhe këta kur i kam prurë këtu në Firenze ka qenë njëri 9 vjeç edhe njëri 8 vjeç në 2003-shin. Kështu me fjalë più meno, se s'mund të bëj llogarinë me fjalë fikse sa. Edhe në 98-ën kam marrë atë dokumentat 2003-shin, i kam marrë me pagesë, mora gruan se mu qep edhe mamaja, plaka me fjalë, që do t'i marrësh, do t'i marrësh. E nejse, kur në kohën që kam ardhur në 2003-shin, kam prurë një makinë një, se e bëja këtë unë sa herë që veja në Behar me fjalë, merrja një makinë, kaloja Beharin aty me fëmijët e me gruan, edhe e shisja, e çoja atë që shitet, e shisja dhe në 2003-shin kam prurë një xhip. Edhe i thot mamaja mëson, plaka ime e mëson nusen me fjalë. Po. I thot që merri dokumentat që të të marr, edhe të mëson nëna aty çfarë do bësh, i thot. Pra, nëna jote këmgulte që ti ta merrje nusën me vete. Bravo. Edhe të mëson nëna si që kanë ato plakat. Të mëson nëna ti çfarë ti bësh, thoshte, merri dokumentat tha, dhe thuaj që o do marrësh në Itali ose Por të bëj një pyetje, E shita Artur. makinë. Artur, të bëj një pyetje, por pse nuk e merrje gruan ti në atë kohë? Çfarë të pengonte? Po, nuk e merrja se ashtu ishin kushtet, nuk kisha as shtëpi, flija për jashtë. A, kanë qenë vitet e para që kanë qenë të vështira për ty në emigracion. E kuptova. Artur, je mirë. Pse u emocionove kaq shumë? Nese. Detyrova e mora. Pse. E more në 2003-shin, Në 2003-shin. Shita këtë makinën një 6 milion. Pale. I dashur Artur, qetësohu. E kuptoj që u emocionove shumë. E shita 6 milion dhe i bëra një vizë, si që bëjshin atë me lek, nuk e di se s'kisha ku ta gjeja, me fjalë si mund ta merrja në mënyrë. Edhe pagova një 6 milion lire, lek me tonat, edhe më bën një vizë për në Gjermani, si që ishin atë, që bëjshin atëherë, kështu je. Edhe i mora të dy këta çunat, una, edhe me një vizë Schengen, i fjalë. E qartë. Edhe mora një shtëpi të vogël atje, një dhomë e një kuzhinë. Edhe mora edhe këtë, me gjithë dy fëmijët. I regjistrova fëmijët në shkollë. Kjo ishte pa punë se s'dinte gjuhën. Edhe për të të bërë dokumentat, tashi nuk ja bëja dot në atë moment se duhet të ishte në Shqipëri kjo, në, se ashtu ishin ligjet në atë kohë. Ashtu punoja, edhe kur merrja lekët senjo, si mi jepni se s'ti jepnin lekë në dorë, ti jepnin senjo që kontrolloheshin lekët me fjalë me ato punën që bëje. Edhe ja jepja kësaj se veja, veja në punë, ja jepja kësaj senjon, Pra, edhe ekonom... e që bënte atë kontabile me fjalë që vende, sa i çonte me fjalë që hinte, e i bënte kështu vajta me fjalë gati 46.000 në atë kohë euro. Me euro. Le të themi të, një të gjitha parat që ti fitoje, ja dorëzoje gruas, ishte ajo ekonomistja e shtëpisë. Jo, jo, jo se ja dorëzoja se ishin për të dorëzuar, për mos lë punën. Edhe e bëm em, ajo banka ishte në emrin tim, po çova dhe emrin e kësaj që të çonte senjo me fjalë për mos të lënë unë punën, më kupton se ishte ky rregulli kështu, ja për mos të lënë punën. E kuptova. Edhe më thot kjo mbesa mua, më thot mua xhaxhi tha që të vi aty ishte e vogël një 4 vjeçe, kjo 5 vjeçe, se vllan vllai ishte në Shqipëri, edhe iku vllai që andea, u nda dhe ai me atë me fjalë, se ashtu janë me fjalë i ndoqën kur ashtu me fjalë nuk e se ashtu edhe më thot mua bile ajo vajza është vin gjithmonë ishte edhe para 2 muaje tuje, më tha mua xhaxhi tha në, italisht me fjalë, jo shqip, se nuk e di kullaj, pastaj nuk e di në mi, po italisht. Do më dërgo, dua 700 dollar, tha, që të marr pasaportën që të vi aty, më i dërgon, e ti dërgon xhaxhi, tha çuna. Edhe nuk e, nuk i thash kësaj unë se qysh thon çupe vllajt, e kupton ti, kjo e dëgjoi, ja thash në sy të kësaj, nuk e se ja thash në shyra. Në sy të kësaj. Ti në i dërgon xhaxhi. Ti ndihmove vajzën e vllajt për t'i dërguar këto para që ajo të nxirrte një pasaportë. Po, edhe ja dërgova, kaq, edhe po kur dërgojshin atëre kishim një Western Unioni që flisnim edhe se kishte celular kështu telefon që flisnim me gabina, kishim indianët kështu që flisnim me minuta, të jepnin një cop karta ta Po. kështu ja kishte kodin e që të lidhte flisje me Shqipërinë me të afërmit në Shqipërinë atë kohë se s'kishte celular, celular kështu ja. E qartë. Edhe Edhe një herë me fjalë i thash unë më thot të plaka mamaja, më thot mua që më duhen kaq lek. Edhe më duhen 200 euro, 400 euro. Edhe ja nisur plaks. E nisur më thot ishte indiana, më thot mua më kthen atë skermon kështu si televizor, si kompjuter, më thot mua me pa shkoj mirë është. Mirë i the, shoh mirë i the mua. Shikoj unë me fjalë, ati e lexon dhe emër tjetër në aparenti kësaj me fjalë, që kishte dërguar kjo një 200 euro në atë kohë. 200 a 400 duhet fare, edhe 200 una, 400 kjo. E shikoj ua, thash unë, po kjo pas ka nisur lek, pa thënë mua. E s'u ndjeva, unë e lash një dy ditë unë edhe i thash unë, kështu kështu, i thash unë, po pash emrin, i thash unë, kishe nisur lek, i thash unë, jo, pa. Po ke nisur i thash, se më thuaj, thash, s'ka në gjë, unë të vrapa, i thash. Po ku ja kishte nisur ato para? Njerëzve të saj. E qartë. Deri këtu besoj e ke mirë kuptuar, siç i dërgove ti nënës para dhe ajo mund t'i ke dërguar A, se po, nënës së saj. Kjo punonte, po pak më duhet më thosh se mua, më kupton, se nuk po themi me fjalë paratë e mia, por s'mund të themi këtë fare që paratë e mia apo paratë e saj. Pra ty të ngeli qefi pse ajo nuk të njoftoi që po i dërgonte para fëmi, Po, familjes. Nuk, nuk më tha, e, nuk më tha. Me fjalë më ngela në çika shumë që nuk më pëlqeu ky muhabet. I thash unë, duhet më thoshi, i thash unë. Megjithatë nuk i vura shumë rëndësi. Edhe më vonë pasaj ra shtatzane kjo. Oh, me fëmijën e tretë. Po, mendoja për na një çup, se i kisha dy djem këta. Po. Edhe thoshja me fjalë, mase dhe na një çup me fjalë që se i kam dashur shumë kështu, çupat edhe. Edhe e nejse, këto janë gjëra private kështu me fjalë. Dolën dy xhemelër, ishin të dy djem, edhe kur i panë tha një doktor në Arezzo, se ishte Montevarchi me Arezzo, tha i ke dy djem, mase do, o, e, po mbi thash djem, djem, qesha. I kishe Djem, binjak? djem, i thash unë, në, në, në 2000, në 2003-shin. Ishin binjak. Dëgjon, binjak. Edhe unë u spostova kur kisha partitën IVA që punoja në Firenze andej këtej kështu. Pash një shtëpi, mua një shtëpi me qira bënte 750 euro në atë kohë. 700 në muaj. Edhe e pashë e mora në telefon e mora me qira. Edhe e mora këtë shpinë në Incisa, se Montevarchin e merrte Arezzo, tashi u spostova në periferi të Firences, nja 20 kilometra nga qendra nga Firencja. Po. Me gjithë autostradën, me gjithë rrugët e brendshme. Edhe erdha në Incisa, në 2005 lindi kjo. Lindën binjakët. Binjakët. Një ja çova Alessandro, ja çoi kjo, po kjo në Amerika, kjo çupa, mbesa. Më tha mua xhaxhi, tha, meqenëse e mori vesh që ishin binjakët, ja çoj unë një emër, një nga ata fratelot e mi. I thash unë që çoja të kishtë qetë. Dhe njërit ja vendosët emrin Ja çoi ajo, emrin Alessandro. Po, ndërsa djali tjetër? Jo me, jo me K, me dy S, Alessandro. E qartë. E nuk thash unë, ta gëzoj, po, i thash unë. Ta gëzoj të keqen, xhaxhi. Por djali tjetër? E nëse ishin në bark, pa lindur, më kupton? Pa lindur fëmijët. Po, se lindi i parë, ishin në bark, do t'ja çoj Alessandro, ja çoi. Emrin e dytë, ja çoi kjo vetë emrin e babait tim. Oh, të vjerrit. Bashkim. Bashkim, e qartë. Tha se unë nuk i flas dot Baskim, Baskim, tha, ça është ky emri Baskim, ja bënte kështu. E nejse, ja çoja Francesco. Francesco, djalit të dytë. Po? U rritën ata, i e tashi m'u bënë katër çuna. Pra ti je baba i katër djemve. Katër, e, katër djem me fjalë. Sot i madhi është 31, i dyti është 30. Tetëvjeçarin e bën aty në Inciza, s'kishte problem se ishte edhe kjo, edhe unë, e di unë, po morën, filluan shkollat e mesme këta. U kërkojnë çik llogari në në filan orë, u dua në shtëpi, në 11. S'erdh në shpi për jashta. E kam pasur këtë mase, mase gabim po një herë, dy herë, thosja unë, hajde do të t'ua fal po. Këta filluan lëvizën ajo në rruga, merrshin me gjëra kështu. Edhe unë s'i pranoja. Edhe një herë, dy herë kështu unë edhe i nxirrja jashtë. Pra le të themi pastaj duke duke rritur këta pastaj deshin në kokë tyre, nuk deshin më të të bënin siç siç thosha unë. Me rritjen e fëmijëve filluan problemet, përplasjet e para mes teje dhe atyre. Bravo. Po. Edhe unë i nxora një natë jashtë, i nxora jashtë të dy. U kapën, u dënuan, bën një, mund ta them një problem grosso. Përfunduan në burg, të dy fëmijët përfunduan në burg. U fut një, në 2013 në datën 27 qershor, në unë kam pasur edhe baban këtu, ja e kisha të sëmurë. E pruri një nga këta çunat, edhe e çoi në spital, o baba do ta shëroj unë këtë, tha se ju shikoni vetëm për nëna. Edhe baban do ta shëroj unë, i ky i dyti, ky Mbarsimi, që e quanin Mbarsim. Unë vete në shtëpi, në mëngjes, më më ra radha mua që isha te babai. Po. Gjej unë gruan të Floreshën, e gjej duke qarë, çfarë ke i them? E morën Çinon tha. Çfarë thua i thash unë? E mo po për çfarë e morën? Unë nuk dija gjë. Edhe tha, po më duket tha kanë marrë dhe Babushin në Firence në një lokal, e që dhe ishin kështu këta që po gjurmojshin. Po. Bushi i se i flasim Bushi se ka emrin e gjyshit, prandaj se harrova, thash Bushi unë direkt para thënë Shakua. Po. Ishte emrin Shako. Edhe e tha e kanë marrë, e kanë kapur në Firence. Lajmi ishte e rëndë, kur ti arrite ta mësoje çfarë kishte bërë djali juaj, e mësove nëpërmjet mediave italiane. Nece? Me sa u dënua djali juaj? Që ka gjetur Arturi? U dënua shumë. Bëhet fjalë për vrasje. Njëri mori, mori, njëri mori atë të madhe. Artur, bëhet fjalë për vrasje. Po. Njëri mori të madhe, njëri mori 30 vjet ky i dyti. Pra djali i madh, djali i madh, unë nuk dija. Djali djali i madh mori 30 vjet. Ndërsa djali Ashtu, mori të madhe fare, djali i dytë mori 10. Ashtu 30. Djali i dytë u dënuar me 30 vite burg, ndërsa djali i madh me, u dënua me çfarë? Me burgim të përjetshëm. Me ergast. Po. Oh. Por përpara se të kalojmë, i dashur Artur, përpara se të flasim dhe çfarë ka ndodhur mes teje dhe gruas tënde, dy djemtë e tu, djali i madh i cili mori përsipër krimin dhe tjetri u dënua për bashkëpunim, besoj, në krim. Bëhet fjalë për vrasje. Bravo, bravo, po muhabetin e kishte ky i vogli, ky i dyti, ky që mori se ka marrë dy, ky i dyti ka marrë universitete. Ky se ishte më i zgjuar edhe doli direkt me këtë ka dalë njëri nga këta. Po bëhet fjalë për vrasje kë vranë? Vranë një një shqiptar. E qartë. Dhe çfarë ndodhi më pas? Ashtu, edhe mua m'u fut një ansia në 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 vetvete, plaka mamaja me djalë nuk e mbushi vitin. Sa dëgjoi këtë muhabet? Vdiq. 4 muaj. Me djalë 4 muaj mamaja me djalë vdiq. Dhe e besoj. Siç morën fëmijën. Është fatale kjo ngjarje që po më tregon dhe të kuptoj dhimbjen që ke përjetuar. Edhe, edhe mua m'u fut një ansia. Po. Edhe vizitova në jam vizituar në 2016-ën në Skandici dhe mine nuk e di se e ka rrahur zonën e Firences në një po. spital të Skandicit ma dhanë Atë vizitën edhe më thanë mua nuk të punon një mirë një valë. Në zemër. Në zemër. Po, nuk i thash unë që kam këtë problem. Se më vinte rëndë t'i thoshja. Nuk tregoja. Tash nga 2013-a deri Para një viti e gjysmë, unë i rashë cep më cep Italisë me makinë, që çoja grua edhe këta dy fëmijët e vegjël. Cep më cep Italisë. Në 2017-ën vdiq babai dhe në 2021-shin u vizitova prapë, në 2020-ën u vizitova prapë. E kisha mbaruar këtë punën në La Spezia una dhe vi në Firenze punoj në Skandici në një shkollë Bracamure, shkollë për një shkollë. Edhe punoja atje dhe me kisha sforco, punoja me shumë sforco. Për shkak të problemeve që kishe në në zemër. Edhe fillova e mbaruam edhe atë, fillova në Firenze dhe mora një prap një nga doktori familjar, mora i thash unë nuk jam mirë doktor, thash unë nuk mbushem dot me frymë. Edhe më vizitoi ai mua tha kështu polmone tha i ke mirë tha. Po na tha do të jap një të bësh komplet vizita të gjitha dhe i bëra unë ato më thanë mua që ke nevojë për kardiolog, të vizitosh te kardiologu. Ma gjetën prapë në kardiologu tha ke zemrën tha. Tha nuk të punon mirë valvula tha më bëri që ta kuptoja unë hapte derën tha du a nis të hapet deri në fund dera tha hapet kaq tha dera edhe ma bënte që ta kuptoja mirë hapet kë nuk qarkullon mirë gjaku thoshte edhe që të mbushesh me ajër tha me oksigjen edhe tha mua do të jap një vizitë tha do bësh një vizitë në Borgo San Lorenzo me sondë po unë s'e pranova atë sondën edhe thash atë që kam më bëni çfarë është për të bërë edhe Nuk e bëj dot atë me sondë tash. Edhe më thanë mua mirë, tha po do bësh, do marrësh një ilaç quhet kumadin për të hapur ato venat, kumadin quhet ajo. Edhe pas kaq kohe tha do të bëjmë ashtu tha, do të bëjmë operacion. Më tha mua edhe do shikojmë tha në qoftë se të hapet vena tha. Ajo e valvulës tha nuk të bëjmë tha. Në qoftë se ti do kesh probleme tha, do, do bëhet operacioni. Piccolo taglio këtu tha. Dakord, dakord. Edhe fillova pija atë kumadinin unë pastaj vajta gati 3 muaj rresht. Kur pija kumadinin, më fillon më, po më bënte jepte ritmi zemra. Po. Më bënte 160, 170, 200 edhe edhe veja gjithmonë unë një në një javë nuk duroja dot më pastaj, vetëm plaste zemra. Një në javë më bënin kardversion elektrike mua. Oh. Që ma ndalonin zemrën e pastaj më fillonin, pastaj më qëllonin, më bënin kështu. Edhe nuk. Edhe më erdhi data pastaj nuk po duroja dot më, thosha më bën një operim se plasa, e më vente në tru, më dhëmte më dhëmte aq sëmundje fort. Edhe sa në më bën në Careggi, po e ke dëgjuar Careggi të Firences. Pra, ti bëre operacionin. Po, ishte një doktor i mirë, profesor ishte ai që ishte i shumë i dëgjuar në gjithë botën. Më bën më bën operacion. Por fal Zotit operacioni shkoi me sukses dhe ju jeni mirë sot. Kjo është e rëndësishme. Po. E nejse më spostuan, më çuan në një spital tjetër, ishte mirë deri këtu edhe gruaja më binte, vajta në shtëpi, po nuk isha më i aftë për punë ndërtimi. Pas operacionit, e qartë. E, edhe më, më fillova pastaj bëra richiestën për punë të lehta me fjalë vajta në ato të sindikalistët, në ato centro impiego, nuk e di nëse i di. Por gjatë sa deri në këto momente centro impiego. Deri në këto momente centro impiego. E kuptoj. Ato që të gjejnë punë. E qartë, e kuptoj, po deri në këto momente marrëdhëniet me gruan kanë qenë të mira. Edhe përpos po. problemit që u ndodhi me dy fëmijët që përfunduan në burg. Por çfarë ndodhi i dashur Artur mes teje dhe saj? Kishim ca fërkime me fjalë, më thoshte jo i çove ti në burg, më thoshte mua se i ndoqe jashtë, i bëre jashtë, nuk i trajtove mirë, më thoshte mua kjo. Unë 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 gjithmonë u flisja për mirë. Pra aktualisht i dashur Artur vetëm djali i madh është në burg. Po vetëm ai. Dhe ai është dënuar. Ky e bëri, ky e bëri muhabetin e ky doli. Por i madhi është dënuar me burgim të përjetshëm, i dyti doli nga burgu. E po, gjendje e bëri ky i vogli për të bërë, për të bërë e bëri i vogli, ky i dyti, nuk e bëri i madhi. Por i madhi mori përsipër krimin. E mori se kishte shprehje çik kështu të ashpra ai edhe mendoni, mendoni që ky ishte i vogli e s'mund ta ketë bërë i vogli. Ky ishte një vjeç më i madh. Ky ja dhe mori e mori ai me fjalë. Ky ishte më nuk kërkuan të dy vita se ai thoshte kur s'e kam për pse do kërkoj vita abbreviata. Ky kërkoi vita abbreviata edhe u dënua 30. Ai mori ergastol se nuk kërkoi vita abbreviata pa mund të kishte dalë edhe ai, po nuk kërkoi vita abbreviata. Thoshte se ai thoshte realitetin që kur s'e kam bërë unë pse do E qartë. E ke bërë ti thoshte. Por s'e kam bërë këtë gjë. Por çfarë ndodhi? Pasi dole nga ti nga spitali, pse u ndave me gruan Artur? Erdhi djali me gjithë atë ragazza, tha. Po ju tha, ça i thot kjo, i thot kjo burrazerkë e madhe, motra e madhe, i thot Çino, se i flasin ka sopranome, i flasin Çino. E ka e ka flo folur plaka, janë gjithë plaka kur ishte i voçët, se ishte i rrumbullak, ashtu i mirë, i vogël. Çino i thot, Hajde halla këtu tha i tako me halla tha dhe foli çik mami tha mos bëj kështu ik moj tha nuk njoh fare tha tha dilni jashtë të gjithë tha. Edhe i thash unë Çino ça thua shtëpia është imja thash qysh do të dalim jashtë. Me ty kam punë unë më vonë tha për çfarë do më bësh i thash. E i thash një llaf shumë ça do më bësh. Edhe jo flet shumë përjashta u tha atyre të gjithë përjashta. Se e nxiste kjo gjithmonë kjo Anis, për shembull edhe të kishin një problem çuna, me çunat djali im me me një fjalë çunat e motrës time, ne duhet të hedhim ujë për të shuar, jo të hedhim benzinë, kjo gjithmonë i nxiste. E qartë, e kuptoj. Dhe prej asaj nate çfarë ndodhën? Motrat, vëllezërit ikën nga ty? Dolëm pastaj, unë mua më ra, më filloi aritmia direkt në datë 26 në darkë, dola në drekë, vajta prapë në darkë mbas 6 ore, vajta prapë në spital, e mora me ambulancë. Se më filloi aritmia direkt subito. Për shkak të kësaj ngjarje. Erdhi ambulanca, na unë tashi për të shuar, për të qetësuar muhabetin, mora karabinierët ashtu mezi prisja. Ata mezi erdhën se plasi e sherri në shtëpi me djalin e kunati im, ishte e vëllai e të gjithë me djalin, ai thoshte përjashta. Ata i thoshin po dale se ka operim babai pyet për baban të operohet. Nuk më intereson mua i thej, nuk ka vdekur në vend tha. E, edhe kur venim brenda, një herë kisha maman, më fal se preva muhabetin, e, e, kisha vajta me gjithë colloquio, me gjithë ma, maman time, pa vdekur, në, brenda 3 muaj, kështu në pasaj vdiq. Se në ajo vdiq edhe ajo media. I tha kjo njerëz se babai tënd kam vdekur, i thot mama, po qysh të kam vdekur njerëz se, ça i thu djalit kështu, ti tha. E i tha, i foli e djali, o ma, mos fol kështu, se është nëna, se gjynah, o ma, mos bëj kështu. Edhe i thash unë, po ça i ke këto muhabete, pse më i kanë vdekur njerëzit e mi? Sa kohë keni që jeni ndarë, që ti je larguar nga shtëpia? Edhe në 26 në darke. Erdhën dhe ambulanca edhe karabinierët. Po në kohën që unë ika, këta më shtytën e mua se unë po futja për të ndarë me djaliot që e ti që jam unë se i desh t'i nxirrte me forcë ai në sy tim. E qartë. Edhe unë mora karabinierët në telefon, erdhi ambulanca në atë kohë, po karabinierët erdhën me vonesë. Erdhi ambulanca më tha mua më çuan ato aparaturat më tha mua po si këm tash rrezikon vdekjen tha je me orë tha me minuta tha për arrest kardiak tha e duhet të ikim sa më shpejt se po të dhemb 200 tha edhe po të shkopjon zemra tha kjo ime shoqe u thot që më kanë ardhur njerëz e burrit e po më minaçojnë me gjithë burrin. E qartë. Ashtu u shpreh, u shpreh përpara policisë. Po. Bravo. Edhe kam dal, kam dal në ora 7 e gjysëm të darkës. Nga operacioni. Nga operacioni. Më nxorën mua ata, a 29, një o 28 o 29 më nxorën, më erdhi më ka ardhur motra, vllai edhe kunata që më kanë nxjerrë në ora 2 të masdites. Tashti, kur vete unë, tashi do unë do veja në shpi, tashi normale më, nuk e dija me fjalë, se nuk më ashu ja. Do veja në shpi, më thonë motrat mua që Artur tha, sa të qetësohet ajo, se duhet me nerva. Hajde më thot një motër mua, hajde te mua ti. Rri një dy ditë që të qetësohet ajo direkt. Edhe unë ashu bëra, thash unë, pse, thash unë vete, vete tashi. Jo, tha, hajde te mua, më thot një motër e dytë. Edhe pasaj çapu, edhe ashu bëm. Më dhanë dhe një aparaturë mua ata që kontrollonin zemrën që në spitali ata që më shikonin. Një një parekio, quhet edhe me ato tela quaj. Po. Edhe vajta te motra me djalë në Montevarchi. E çova atë në Korent, jo, e çova në Korent, edhe në datën 30 e në datën 1 prill kam vajtur te shtëpia ime. Në darkë, kështu mbas dite, erdhën e erdhi e motra, vllai kështu. Edhe kjo më mbylli derën mua, kjo hodhi atë paletën nga mbrapa. Nuk të qasi në shtëpi. Hapa derën se kisha çelësin tim. Hapa derën una dhe thash më hape derën, ça bën kështu? Jo, tha, me të qeshur, jo aty të rrish tha si qen tha. Ma, pse ke prap kështu vazhdoni tash babi se nuk po qëndroj dot tash jam shkon si jam i tash. Se isha bërë kështu nuk mezi po merreshin këmbët. Hape derën jo jo tha dal sa të vin karabinierët. Erdhën karabinierët, hapën ata. U futa unë, jo tha, më thotë një nga këta marshall, më tha mua vetëm ti do futesh Malaj tha. E u futëm ne aty për të zgjidhur muhabetin. Unë çova atë në Korent, Më tha mua dëgjo Artur tha se ti paske dy binjakër tha këta janë 19 vjeçër tha edhe një zvajo të bëjnë të qëllojnë këtu tha i po i thash po ça do më qëllojnë thash unë nuk si po të nxehesh e ti tha po ça po e na një ditë a dy ditë tha po kena një shtëpi të aftë tha këtu jam na te vllaja te motra e e tha vllai tha po mi ai s'është ashtu le të vi tha po si u e ka qetësinë më mirë këtu tha vllai te shtëpia e tij tha. Se kish bërë dhe mush kjo, e kupton, urdhër, kish marrë urdhër mbrojtje. Unë, unë isha i vdekur, njeri i vdekur, a mori urdhër mbrojtje në mua. E qartë, e kuptoj situatën. Edhe, se kështu është kur hap syrin i bën të gjitha, ku ta di unë e jep mirë e sa më mirë, e marrin e një çik veten e të gjitha dhe fëmijët ky i dyti që doli, Sa doli mori një restorant në fillim e mori dhe ja i ndihmoja dhe unë atje me gjithë edhe me aritmi në në sëmur në Volterra po e ke dëgjuar e atje vinë shumë turista mori bleu një dyqan edhe vende mire me llogarinë ku ta di unë edhe eci para ai më bëhet qejfi se është djali im edhe që Artur, isha shumë i kënaqur. E qartë, prej asaj dite kur ti vajte në shtëpi dhe nusja nuk pranoi të futesh në shtëpi, ti ike, vajte tek vllai tek motra? E më thanë karabinier, po ika se më thanë që prite këto dy ditë, ë dy ditë, tre ditë, a nuk më mbante mua zemra mua pastaj fillova kështu edhe ça është kjo kështu edhe fillova unë e merrja po i ti fillova unë kështu i thoshja në të themi të drejtë me fjalë se nuk po mbaja dot më pastaj. Më plasi shpirti. I thashë, po ça bën kështu, jo, jo, tha, s'ka më tashi, tha, aq ishte, e shfrytëzova këtë rast, tha, e dola mirë, tha. Ma, po për ça s'dole mirë, pse ma bëre mua kështu, ça po më tha, edhe qeshte. A, tha, që edhe. Më iku, truri mua nuk mbaja dot më pastaj. Edhe isha e ca isha edhe në spitali që isha shumë ashtu ja. Edhe unë çelësat i kisha, vajta një ditë unë në shtëpi, vajta po flinte djali, po flinte. Edhe unë bëra ca prishje kështu na na nervat se edhe pa troça nuk të qas më ai. Bëra ca prishje që i kisha bërë ato që kisha bërë vetë ndërtimet me dorë time. Edhe ca dyer armadiosh apo ku di unë edhe më në fund i them edhe i them edhe marr karabinier telefoni i them unë që këtu këtu kam bërë ca pri po shpim të dhe bërë dhe se nuk e bëja tha. Edhe e kështu Tash ajo që s'dija kënaqësi unë që kisha vajta e dytë. Kur vajta e dytë, kjo kish blerë një telekamër zonja, Edhe më shikonin mua e kishin çuar në fund të korridorit, me gjithë atë ragacën e djalit edhe edhe unë të them të vërtetën në këto gjëra. Edhe unë desha të bëj akoma me gjëra. Isha i kënaqur. Nuk të thosha pse ma bëri kështu, çfarë pati? Se unë isha rehat në shpinë, e kisha atje te kravati im. Nuk ndjeja rehat. Për çfarë ma bëri kështu? Edhe në një kondicion shumë të keq. Dhe çfarë bëre për herë të dytë Artur? Bëra bëra ca prishje kur shoh unë ato erdhën më erdhën karabinierët dhe erdhi erdhi dhe djali i dytë edhe ai ragaca e djalit. Edhe mora kisha marrë ca rroba të mia unë kështu, ku ta di unë ca gjëra kështu, rrobat e mia se s'kisha rroba, unë ika ashtu ja, s'kisha as rroba. Ja kështu qa atëhere, unë fillova pastaj e shaja kështu në telefon e bëja, Kjo tha më, jo, e, më morën nipërit mua në Shqipëri, me gjithë motrën për të nxjerrë çik mendjen, edhe për të qetësuar una. Edhe kjo më merr në telefon mua, më thoshte mua që, a qysh dukesh, e, po, po bën e qejf ande, po, moj ti, po, qejfin, ça qejfi po bëj? Po marrin, djemtë e mi s'po më bëjnë gjë, s'thonë asgjë. E nejse, kjo kishte thënë, e shava unë aty faktikisht, I thash unë të paft zoti, i thash unë, jo që më bën bën kështu, i thash unë. Kjo kish vajtur në atë kohë, kish vajtur te karabinieri, kish thënë që më tha Arturi që do më lë fine di vita. Këtu Denoncim. ligji që ai mbrojnë, unë jam vetë për atë ligj që të tjerë, po nuk e dija që do ma bënte kjo. Ti aktualisht, i dashur Artur, je në një proces gjyqësor që kjo të ka denoncuar? Akoma s'e kemi bërë, po kam bërë, e kisha gjyqin e parë, e kisha në 24 shtator. Edhe unë tash më tha mua do bësh vita abbreviata, më thot avokati, jo i thash unë e bëra si djalë i madh dhe unë, që dhe ato që s'i ke thënë që se le të ketë shkruajtur, tha, Artur, tha, do thuash po, tha, mos thuj, se kjo kishte thënë edhe kështu me djalë, edhe një herë i vajta me makinë, una me djalë i thash unë po turpi s'ka brira, pse e bëre kështu, i thash unë. Nuk ka brira turpi, ja, ky është turpi. Pra, u bë më shumë se një vit që ti je ndarë me gruan, nuk jeton me të, por as fëmijët nuk të flasin? Po, edhe i thash unë, i thash këtë, unë isha me makinë me një Ford D-Max. Edhe kjo kish vajtur më, kish vajtur kish thënë, kish thënë karabinierëve që më doli burri para deshe më shtypi me makinë. Unë i dola me djalë isha para, ajo ishte në rrugë, po vente për punë në mëngjes, unë isha do veja në kafene. Edhe i thashë, po turpi nuk ka brira, pse ma bëre kështu, pse më ndoqe në shtëpi, E qartë, e kuptoj, unë të jap këshillën që t'i qëndrosh larg, ti je ndarë tani me atë, por për ta përmbyllur të gjithë këtë histori të dhimbshme që më tregove ditën e sotme, i dashur Artur, u bë më shumë se një vit që ti s'ke kontakte as me gruan, as me fëmijët, ata të kanë mohuar. Nëse do ta kishe përballë gruan tënde siç më ke mua sot, çfarë do i thoshe? Pse më mbylle derën, ça t'i thoshja për këtë, ça t'i thoshja? Po për fëmijët, ke një mesazh? Nuk duan, më thotë që ke trajtuar mamin keq, thotë. Edhe pse i prure ata njerëz e tu në shtëpi? Se i frymëzon ajo, i frymëzon keq, më vjen keq. Pra, fëmijët të thonë nuk të pranojmë se ke trajtuar maman keq. Keq. Më vjen shumë keq i dashur Artur sinqerisht për këtë histori që dëgjova ditën e sotme. Unë të uroj jetë dhe shëndet. Kujdesu për veten tënde. Kujdesu për shëndetin tënd. Jam me arrest shtëpie akoma. Je me arrest shtëpie. Që, që në janar dhe shikoj, ja, s'kam ça bëj, shikoj emisionin, e në ajo të mora me fjalë. Se i kalova i kapërdita, po do shumë kohë me fjalë, nuk janë shumë me fjalë, do që të jesh aty që të sqarosh. Por ajo që unë të këshilloj është, ajo që unë të këshilloj është, duke ditur që procesi gjyqësor je ende, je me arrest shtëpie, ë derisa të përfundojë, nëse do marrësh një dënim, duhet të jesh larg, largohu konfliktit, largohu gruas, ndoshta i irrituar, i irrituar i mërzitur mund të gabosh me veprimet e tua dhe E pëson siç e ke pësuar tani që je me arrest shtëpie dhe nuk e ke lirinë. E shoh me fjalë se edhe kur vajta në datën tem unë unë u hodha dorën fëmijëve për edhe ja. Po dha dorën fëmijëve te dora këtu ja. Edhe ajo bërtiti gjyqtarja tha jo ajo tha jo kështu tha dhe i tha avokatit mua do nxini tha që pse ja u hodh dorën fëmijëve. Mirë, nuk do të mbaj gjatë, se je akoma me problemet e zemrës dhe nuk dua që nga ana emocionale të të shkaktoj probleme. Bëhu i fortë dhe do jemi bashkë në kontakt. Të uroj jetë dhe shëndet. Të përshëndes. Mirë të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për denoncuar, kërkoni që zëri juaj të dëgjohet, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 9955698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim në YouTube ku çdo paradite jam live me ju. Faleminderit që më ndiqni, më mbështesni edhe më kritikoni ndonjëherë në komentet që shkruani. Por për të gjitha faleminderit, kështu që ritakohemi nesër në historinë e radhës, mos harroni ora 10 këtu live në YouTube.